Hyrja e Luiz Ejllit në shtëpinë e Big Brother VIP Albania 5 ka shkaktuar një rritje të madhe të shikueshmërisë, duke lënë pas shifrat modeste që regjistroheshin para mbërritjes së tij. Ky edicion, i cili deri pak kohë më parë po haste vështirësi në arritjen e rekordeve të sezoneve të kaluara, ka pasuar një transformim rrënjësor në shifrat e audiencës në rrjetet sociale. Para hyrjes së Luizit, videot e banorëve aktualë si Kristi, Selina apo Rogerti regjistronin shifra që luhateshin kryesisht mes 80.000 dhe 150.000 shikimeve. Pas hyrjes së Luizit, shifrat kanë kapërcyer menjëherë në miliona, ku një prej videove të fituesit të edicionit të dytë ka arritur në 1.1 milion shikime brenda një kohe të shkurtër, ndërsa videot e tjera me të luhaten mes 300.000 dhe 650.000 shikimeve. Ky ndryshim tregon impaktin e padiskutueshëm që këngëtari ka mbi audiencën shqiptare, duke rikthyer vëmendjen maksimale te formati.